Por shojmë shprej në ditës tani. Shojmë pak shprej në ditës. Dhe kemi zgjedhur një personazh i cili para disa ditësh kishte ditë lindje, është këngëtari Lenny Kravitz, shumë i suksesshëm natyrisht edhe me shumë fan. Sa ai thot: "Jam një njeri me fat. Kam fituar shumë para duke bërë atë që kam dashur, por nëse një ditë do të duhet të zgjidh midis parasë dhe muzikës, nuk kam asnjë mendyshje se do të mbaja muzikën." Thot Lenny Kravitz, që le ta themi, edhe nëpërmjet muzikës dhe jo vetëm, ka ditur që t'i risi vlerat vetes dhe me siguri që ka fituar edhe shumë, ëh. Është muzikant amerikan, vepra e të cilit rrëmben mendjet e milionave dashamirësve të muzikës. Por muzika e tij është dhe pazakonte, ajo është e frymëzuar nga rryma të ndryshme muzikore, të tilla si reggae, folk, soul dhe kjo është arsyeja pse ajo është kaq gjithëpërfshirëse. Lindi në New York, baba i tij ishte producent televiziv, ndërsa ëma ishte aktore. Albumi Are You Gonna Ma E i publikuar në 1993 i sjell famën botërore Lenny Kravitz. Dhe le të kujtojmë që për këtë album muzikanti ka marrë disa çmime duke përfshirë edhe 2 Grammy dhe që nga ky moment Lenny Kravitz fillon të bashkëpunojë me Mick Jagger, Madonna apo grupin Aerosmith. Puna e tyre e përbashkët vlerësohet shumë dhe këngët e tyre bëhen hite që kryesojnë top listat botërore. Lenny Kravitz nuk e kufizon vetëm me muzikën. Në fillim të viteve 2000 ai bëri debutimin e tij në kinema, i cili u pasua me shumë suksese të tjera. Po, është vërtet sepse veç se ti je një këngëtar shumë i suksesshëm, edhe po provon, ka provuar tani më prej kohësh edhe ti je aktor dhe aktor me filma shumë të vlerësuar. Kështu që sollëm sot në vëmendje, duke qenë se para disa ditësh kishte ditë lindjen Lenny Kravitz, i cili natyrisht na thot se është ka qenë njëri me shumë fat dhe ka fituar shumë para duke bërë pikërisht atë që ka dashur, muzikën, por nëse thot një ditë do duhet të zgjedh midis parasë dhe muzikës, nuk kam asnjë mendyshje, do të mbaja muzikën, thot ai. Si të mbyesësh mua këtë zgjedh televizionin apo voleybollin? Jo, nuk është ai krahasimi. Okej, okay, mirë, mos më bëj atë pyetje. Po ishte paraja dhe pasioni, nëse do të thoja ty paran apo voleybollin, paran apo televizionin. E kupton? Të ta them kur të bëre.